E pra mishë të pas mëngjesit, vazhdoni dhe më tutje të shoqëroheni me ne, do me thënë kemi ndjekur kështu blokun publicitar të radhës për ditën e sotme, tani do të fokusohemi tek rubrika më e dashur, si zakonisht për të gjithë ju. Do të flasim konkretisht sot për rubrikën me të ftuarin, ndërka që do të flasim sot për një temë shumë bukur, do të flasim për krahasimin mes shoqërisë tetovare, apo shoqërisë do me thënë në Maqedoni, dhe shoqërisë në Kosovë, do të flasim për respektimin e të drejtës, do të flasim për ligjin, do me thënë flasim për juridikën, dhe është privilegj dhe kënaqësi shumë e madhe që nga Kosova të rrugton, do me thënë, drejt Tetovës, enkas për emisionin e pas mëngjesit, Kastriot Latifi. Përshëndetje, mirëserdhët. Përshëndetje dhe juve, faleminderit për ftesën dhe mirë se u gjeta. Faleminderit. Në fakt, fillimisht ju kërkojmë gjithë që ju kemi munduar pak, domethënë që të vini nga Kosova për të qenë pjesë misionit tonë, por është privilegj mbi të gjitha, besoj. Jo, nuk është problem, ishte kënaqësi edhe rrugtimi, edhe pritja, edhe besoj që do të jetë kënaqësi edhe intervista me juve. Sigurisht. Në fakt, do t'ja pak të ndalem tek biografia juaj, domethënë përpara se të flasim për temën që kemi përzgjedhur. Kush është Kastriot Latifi? Për ata, domethënë, sidomos për shoqërinë tetovare që më pak ju njohin. Ku lind, u rritet dhe u shkolluaj? Fillimisht do doja t'ju falenderoj edhe një herë për ftesën. Është nder dhe kënaqësi, gjithashtu edhe privilegj edhe për mua që të jem pjesë emisionit tuaj, televizionit tuaj dhe aq më tepër kur emisioni mbahet, domethënë, Tetov. Pas, domethënë, Tetova është një qendër e rinisë shqiptare, ashtu siç është Tirana dhe Prishtina. Për arsye sepse është Universiteti i Tetovës dhe Universiteti Evropës Juglindore këtu dhe shumë të ri kanë frekuentuar, domethënë, këtu studi i kanë përfunduar faktikisht studimet këtu. Dhe edhe gjithë ata cilët kanë qenë këtu kanë studiu, kanë një pjesë të kujtimeve në jetën e tyre nga Tetova. Gjithashtu jam i kënaqur edhe unë sepse më ofru mundësia që edhe unë në jetën time ta kem të pak të një kujtim nga Tetova, do më thënë këtë intervist. Atëherë unë vinë nga regioni Gjilanit, jam i lindur në fshatin Labjan, shkollimi fillore kam përfundu në vendlindje, pastaj shkollën e mesme kam përfundu në shkollën ekonomike Marin Barleti në Gjilan, në profilin asistent juridik. Pastaj studimet deri diplomike kam përfunduar në Universitetin Hasan Prishtina në Prishtinë, dhe aktualisht jam në përfundim të studimeve master, po në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin Juridik, në drejtimin kushtetues administrativ. Po, një ilustrim mjaft i bukur i biografisë tuaj, një CV e shkurt, por mjaft të me thanë se ne në fakt ju dëshirojmë edhe shumë suksese në të ardhmen dhe titujt më të mëdhej ju prej që shpresojmë. Në fakt, tani do doja të kaloja tek pjesa e juridikës. Pse pikrisht keni vendosur që të studioni juridikën apo drejtsinë? Çështja e përcaktimit të profesionit tim, domethënë, datë në dy faza, në fazën e fëmijërisë dhe ajo faza kur domethënë fillon shkollën e mesme dhe pastaj vjen deri tek përqendrimi final, ajo domethënë regjistrimin në universitet. Kur isha fëmijë, dëshiroja të bëhesh ndoshta si shumica fëmijëve mjek, doktor. Mjek, ashtu. Dhe kryesisht në degën e kirurgjisë. Ndoshta e frikshme për moshatarët e asaj kohe, por më pëlqente shumë. Dhe zakonisht nuk frigohesha kur shifsha, por u knaqsa në farë mënyre, kur shifsha emision ose filma me përmbajtje me skena kirurgjikale. Pastaj në klasën e 9 fillum, domethënë, lëndën fillet e së drejtës dhe pikrisht aty ishte edhe ajo që unë domethënë u afektova në farë mënyre me të drejtën. Dhe natyrisht pastaj lindi edhe domethënë dëshira për ta njohur më shumë dhe natyrisht vinja dhe u thelloja sa më shumë në shkencat e jurisprudencës. Pastaj vazhdova edhe shkollimin e mesëm, siç e thash, në hyrjen në profilin asistent juridik dhe domethënë aty vetë sa u formësua dhe më shumë domethënë ajo bindja ime dhe dëshira ime për të qenë një jurist i suksesshëm ndoshta në të ardhmen. Po, në fakt edhe kam pa hasur, në fakt edhe nga shoqëria ime që shumica anojnë më tepër ka drejtësia, ka juridika, do thoja. Sa mendoni që zbatohet drejtësia në vendet ballkanike në përgjithësi, do flasim për Maqedoninë dhe Kosovën. Sa mendoni që zbatohet drejtësia pasi që doni kaq shumë? Fatkeqësisht, përkundër që ka jurist të shquar, natyrisht në Kosovë, ashtu edhe në Maqedoni. Flas së pari për Kosovën, sepse masi jam pjesë e atij vendi, kam njohuri ndoshta edhe më shumë. Mirë po, do të thëmë përkundër që ka jurist shumë të suksesshëm dhe shumë të dalluar, qofshin që kanë përfunduar në studimet, qoftë në Kosovë, në Shqipëri ose në Tetovë, siç e thash, apo edhe në vendet e ndryshme evropiane, prapë se prapë mungesa e zbatimit të drejtësisë është problem shumë i madh në Kosovë. Por mendoj që në gjitha vendet e rajonit, duke përfshirë Kosovën, Maqedoninë, Shqipërinë e kështu me radhë. Ndoshta
faktikisht ka shumë probleme. Ligjet i kemi shumë të mira, gjitha ligjet janë, domethënë me përmbajtje, domethënë janë në përputhje me drejtën ndërkombëtare dhe me aktet dhe normat ndërkombëtare. Mirë po, prapse prapë, kur vje puna e zbatimit, kemi shumë probleme. Ndër arsyet e mëdha pse kemi probleme të mëdha, domethënë zbatimin e drejtësisë, është se kemi shumë nivel korruptiv në të përfshirë në institucionet e drejtësisë dhe ndikimet politike. Kjo nuk është vetëm mendimi imi, nështë po të ishte vetëm mendimi imi, do të mendoja që do të kisha gabim, por që këtë mendim, apo këto janë rezultatet të dalura edhe nga shumë organizatat të ndryshme, që ofshin ato vendore ose ndërkomtare që kam bën investigime ose kam bërë hullumtime drejtë kësaj fushë. Dhe në raportet të ndryshme ndërkomtare që vim për Kosovën, gjithmonë sugjerohet qeveria që të ketë, domethënë, parasysh të largoj nivelin korruptiv, mos ke ndikime politike në institucionet e drejtësisë e kështu me radhë. Ndërsa sa i përket Maqedonisë, nuk kam shumë njohuri, të them të drejtën, ato njohuri që kam vetëm nga leximi i portaleve, që cilat për mua nuk janë shumë të besueshme, por që besoj me lëvizjet e reja që janë bërë politike këtu në Maqedoni, kryesisht në Partinë Shqiptare, besoj dhe shpresoj që do të ketë, domethënë, zhvillim sa më të mirë mbarë shoqëror, sepse drejtësia është, siç them, nëse ke drejtësi të mirëfillt dhe të zbatueshme të mirë, atëherë kemi edhe zhvillim ekonomik më të mirë, zhvillim të sistemit shëndetësor dhe kështu me radhë, sepse gjitha këto ndërlidhen me të drejtën. Aty ku respektohet ligji, domethënë ka zhvillim dhe progres shumë të madh, qoftë ekonomik, qoftë gjitha fushave. Prandaj edhe këtu, domethënë me emërimin e brezit rinor në institucionet e ndryshme të larta shtetërore, besoj që do të sjellim frym të re dhe do të shtymë për para shumë projekte të mëdhaja madhore për Republikën e Maqedonisë, konkretisht edhe për pjesën e shqiptare, dhe naturisht edhe në sistemin e drejtësisë, besoj që do të jenë shumë efektiv dhe do të shihen rezultatet e mira. Vetëm që ju nevojitet normalisht për kraje edhe nga ana e popullit. Sigurisht, mbi gjitha. Fakt, kurimi tek çështja që ka të bëjë domethënë me Maqedoninë është mbase interesante se kohën e fundit kemi edhe shumë ndodhi. Kemi paraqitjen e prokurorisë speciale publike që dikush edhe nga ne, domethënë ato më laik në këtë drejtim, edhe nuk e kanë ditur që ekziston. Mbi gjitha më pastaj kemi pasur edhe faljen presidenciale, që më herët nuk e kemi ditur, abolimin për falje, protesta kundër protesta dhe shumë ngjarje të tjera që e karakterizojnë pikrisht aktualitetin në vendin tonë. Kemi pasur në emision edhe ekspert të drejtimit politik edhe në pyetjen se ka po shkon vendi ynë, shumica prej tyre sikur kanë ngritur thupet për thënë që ende domethënë nuk dihet. Mirpo të gjithë anojnë ka pozitivja dhe shpresojnë në fakt për një të ardhme edhe më të mirë, le të jetë ashtu. Kur jemi tek çështja e studimeve, përmendet që keni studiuar domethënë juridikën, drejtësinë. Mirpo mbi gjitha koha e studimeve, besoj që është periudha më e bukur, paktën ashtu unë ka përshtypjen, më e bukur gjatë gjithë jetës. Mund ta përshkruani pak kohën tuaj të studimeve? Natyrisht, siç e thatë edhe ju, domethënë periudha studimeve është pjesa më e bukur e jetës sepse njeriu gjatë studimeve domethënë ngërthen vetë kujtime shumë të mira, qofshin ato pozitive, por edhe negative, por prapë janë disi një ëmbëlsi. Edhe pse janë ndoshta të këqija në aspektin e ndodhive të cilat kanë ndodhur, por që në kur kthehesh pas një kohë dhe i kujton, normalisht nuk kam shumë kohë që jam zhveshur nga petku i studentit, ato domethënë parimisht jam ende student, në petku në studentit, por normalisht. Deri diplomike, natyrisht, jam, domethënë, kam kujtime shumë të mira, qofshin me kolegët, qofshin me përvojat gjatë studimeve. Domethënë, studimet të formësojnë në një aspekt personalitetin tënë, domethënë, të mësojnë të menaxhosh kohën, të menaxhosh stresin i cili është një burim shumë, domethënë një ves shumë ose një diçka shumë e keqe sidomos për shëndetin, por natyrisht është një pjesë shumë e mirë. Natyrisht kam kujtime shumë të mira me kolegët, si thash edhe më herët, daljet në kafe kështu me radhë. Por ajo që kam mbetet peng gjatë studimeve që nuk e kam bër, është që nuk kam banuar asnjëherë si cimer, nuk e kam shijuar atë jetën tamam studentore. Por gjithmonë kam qenë në lëvizje, domethënë në rrugtim, edhe kjo, domethënë edhe rrugtimi deri në universitet nga shtëpia ka pas atë ëmbëlsinë vet sepse pothuajse çdo ditë kam takuar njerëz të ri, qofshin në autobus ose në taksi. Përvoja të reja, mendime të ndryshme kemi shkëmbyer dhe kështu me radhë. Po, fakt kur jemi te çështja e studimeve do të ja edhe pak të ndalemi. Po të bënim për shembull një krahasim.
Mes kohës kur tani domethënë ju studioni, edhe në kohës kur kanë studiuar gjeneratat e mëhershme, për shembull prindrit tan, cilat mendoni që janë dallimet edhe ngjashmëritë mes këtyre dy kohrave, domethënë po truktonim nëpër periudha të ndryshme. Tani është relevante që do thoni, për shembull nuk kam jetuar në atë kohë dhe nuk e di se si ka qenë, por mbi gjitha kemi dëgjuar tregime të atyre cilët vetë e kanë përjetuar, kemi lexuar gjithashtu edhe shumë libra e revista që kanë bënë me ata. Cili është opinioni juaj, domethënë cilët janë, cili është komparacioni në mes të kohës së kaluar kur kanë studiuar gjeneratat e mëhershme dhe kohës së sotme? Natyrisht dallimet janë shumë të mëdha, duke marrë përbazë për shembull kohën në studimeve në atë kohë, domethënë duke marrë parasysh sistemi i cili ka qenë, ata faktikisht kanë pas jo vetëm problemin e studimeve që kemi ne, problemin e mësimeve, të mësim. Ata kanë pas edhe probleme shumë më të mëdha, domethënë probleme tjera, cilat i kanë preokupu. Aspekti sigurisë, sepse dihet që në sistemin e kaluam kryesisht kanë qenë të atakuar, apo në shënjestër të sistemit kanë qenë njerëzit intelektual të shkolluar ose ata cilët kanë marrë rrugtimin drejt arsimimit. Dhe natyrisht, përkundër gjitha këtyre, ata kanë dhënë rezultate shumë të mira në fushat e tyre të përcaktuara për studim. Natyrisht, tjetër gjë e cila e karakterizon është edhe mungesa e literaturës adekuate, ndoshta për kohën që ose që të hapën më shumë, të thellohen më shumë në studimet e tyre, ndërsa sot neve kemi problem vetëm mësimin dhe nuk kemi problem fal gjeneratave të mëhershme, nuk kemi më problem aspektin e sigurisë, as nuk kemi në shënjestër të sistemit, normalisht ruhemi që të respektojmë ligjet e kohës, mirë po nuk kemi domethënë atë mendimin ose atë brengën e gjykimit selektiv ose shënjestrës selektive të drejtësisë. Natyrisht, dallim tjetër është shumë i madhë dhe aspekti i qasjes së studimeve. Mendoj që në atë kohë është studiuar shumë më shumë dhe është mësuar shumë më shumë. Shumë e vërtetë. Sesa në kohën që jetojmë sot. Sot, domethënë kemi gjitha mundësitë, qoftë literaturës vendore, domethënë në gjuhën shqipe, qoftë literaturave të huaja, mjafton ta dish gjuhën angleze dhe ti ke akses në gjitha literaturat e botës, aty domethënë përmes internetit ose tash shumica kemi të afrëm në për vendet e ndryshme dhe mund të shfrytëzojmë vizën turistike për edhe për shërbime, domethënë të literaturës. Dhe por prapse prap mungon domethënë vullneti, mungon ajo ambicia siç ka qenë më herët që të studiohet dhe të mësohet. Sot jetojmë në botën e internetit, bota virtuale ka bërë të vetën, rrjetet sociale gjithashtu na marrin një kohë bukur të mirë të kohës dhe natyrisht jemi pak më handicap sa i përket mësimit dhe studimeve të mirëfillta. Mirë po, ndoshta edhe kushtet në universitetet tona nuk ofrohen aq sa për studiu, për shembull, për të bërë hulumtime tamam sikur kolegët tanë që bëjnë në universitetet e tjera të botës. Mirë po, prapse prap mendoj që jemi pak edhe vetë pasiv sa i përket zhvillimit ton intelektual dhe leximit apo kulturës të lexuarit. Po, edhe unë kam përshtypjen që ndikon edhe zhvillimi i teknologjisë në këtë drejtim, sepse sado që të shohim, domethënë të marrim informacione nga interneti sërish, ai leximi i librit, domethënë fleta prekja e fletës së bardhë është ndryshe. Është sikur për shembull sikur kur çka ishte mjek edhe ta përshkruani receptë të banav. Dhe në udhëzimin e receptit të banav gjithmonë shkruan që edhe efekt për efektet anësore. Normalisht nëse nuk i përmbash me kohë udhëzimeve të mjekit, atëherë ti edhe pse bari është për atë sëmundje shërues, mund të kthehet në të kundërtën. Edhe interneti, nëse shfrytëzon për qëllimin cilin ti, domethënë për qëllimin cilin është ofruar interneti, për ose për qëllimet e tua studimore, atëherë është shumë më e mirë, se un thash që domethënë kur e bëra krahasimin mes gjeneratave, domethënë tash ke akses në literaturë, ke akses në gjitha ato kërkesat e tua cilat ty të nevojiten normalisht. Por që ne shfrytëzojmë të kundërtën, domethënë edhe rrjetet sociale kanë atë anën e mirë, domethënë të medaljes, sepse normalisht ofrojnë komunikim njëoja, jo të rrish të ankohen dhe të qëndrosh në rrjetet sociale dhe të lesh, sidomos kur je student, besoj që është humbje shumë e madhe. Shumë e vërtetë. Në fakt kurimi tek çështja e drejtësisë përmendëm pak më herët çështjen e ligjit. Sa mendoni që drejtësia zbaton ligjin, domethënë punon apo vepron konform ligjit? Po, unë thash që kemi shumë, domethënë nuk kemi sistem të drejtësisë të mirëfillta. Normalisht që po të kishte vepru drejtësia ose organet cilat janë përgjegjëse për zbatimin e drejtësisë konform ligjit, normalisht që nuk do ta kishim këtë sistem të drejtësisë cilin e kemi sot, qoftë Kosovë, qoftë Maqedoni ose Shqipëri. Por normalisht se në asnjë ligj nuk thuhet që të lejohet korrupsioni, lejohet ndikimet politike kështu me radhë. Por normalisht këto është, domethënë kjo çështje është shumë
problematike, sepse ligjet i kemi shumë mira, thashë edhe më herët, gjitha janë me standarde ndërkombëtare, them kështu, por që normalisht kur vje puna e zbatimit, kemi shumë gecje, dhe natyrisht kjo, do më thonë, e stopon zhvillimin e drejtësisë të Mirfillit. Po, në fakt, do doja pak të ndalim në një çështje tjetër, cila rrath është kjo, do më thonë, që jeni në Tetov? Edhe, është... më interesonë edhe a vini shumë shpesh? Parim, kështu, të quditrisht, do më thonë, të thamë kështu quditrisht, sepse nuk kam bërë shkollë këto, se nuk kam shumë njerës që një këtu, por që Tetova, Gostivari dhe Shkupi janë qytetet e mija të preferuar asaj përket Maqedonisë. Nuk e di pse vetë ashtu më tërheqin dhe kam shumë dëshirë të vi të vizitoj. Përkundër kësaj dëshire të madhe që të jem këtu, domethënë dhe ndërtoj shoqëri ose të vizitoj përgjithsisht këto tre vende të cilat i përmenda, nuk jam edhe frekuentues si shpesh, ndoshta arsye tash mund të gjejmë të milionta, por që normalisht ndoshta ka qenë ajo problemi i studimeve dhe koha, domethënë studimeve dhe normalisht nuk kam mundur të vi shumë shpesh. Është hera dytë që jam këtu, herën e parë kam qenë në vitin 2014 dhe tash domethënë është hera dytë. Në fakt po të bënim domethënë një krahasim tani në mes të shoqërisë tonë dhe shoqërisë së Kosovës. Në ku i shihni ju dallimet në mes Kosovës dhe Maqedonisë? Është është që mentaliteti, mendoni? Jo, mendoj që neve si shqiptar nuk kemi shumë dallime. Kemë normalisht ku të shkosh në botë, po ta pash, mjafton ta shifesh në rrugë dhe normalisht e kupton që është shqiptar. Vet ose ndoshta instikti gjenetik ose instikti i kombëtar na stimulon që të ndjejmë afërsi në njëri tjetrin dhe ta dallojmë që është shqiptar. Normalisht kemi shumë ngjashmëri ndërmjet vetë, ndoshta dialekti na bëm pak dallim, sepse ju foni pak një dialekt më ndryshe se sa neve në Kosovë. Mirë, po përgjithsisht në gjitha trevat shqiptare mendoj që kemi në farë mënyrë jemi munduar ose kemi arritur që të ruajmë disa doke, zakone dhe tradita tona, përkundër që jemi ndoshta jemi ndërkombëtarizu ose jemi evropianizu shumë më shumë se sa ç'është duhet të ishim. Kushtimisht thënë, po. Në fakt, do të tani të ndalim një aspekt, do më thënë, tjetër tash nga kjo. Merreni edhe me shkrime, kam përshtypjen, do më thënë, shkruani shumë, edhe di që keni shkrime të mrekullueshme. Keni botuar ndonjë libër? Faktikisht, unë shkruaj ndonjëherë poezi, unë dhe poezia jemi rritur, sepse që nga klasa parë fillore, derin, po thuaj se në përfundim të shkollës së mesme, kam qenë recitues në programet. Do më thonë, deri sa u formu shoqëria kulturore artistike aty, do më thonë, unë isha vetëm në kuadër të shkollës. Dhe në programet festive të shkollës, gjithmonë, që nga klasa parë, thuja, do më thonë, recitoja. Dhe normalisht, ajo u zhvillu me mu, u rritë me mu, pas formimit të shoqërisë kulturore artistike Artana, në vendlindje, do më thonë, në Labjan, unë u kyqa dhe në atë si pjesë e seksionit të poezis dhe të valzimit. Natyrisht, do më thënë, kemi pas aktivitetet të mira, qoftë në datat përkujtimore, ose në shenimet e përvjetoreve të ndryshme, ose në datat e qlirimit, gjithmonë jam paraqitur me poezi, mirë po, para përfundimit të shkollës së mesme, grupi cili ishëm kryesisht në valzim, u shpërbë, për arsye si cili mori rrugën e studimeve dhe natyrisht u drejtu në një aspekt tjetër të jetës e ti, mori zgjodhi drejtimin e jetës e ti, dhe natyrisht u pasivizuam në aktivitetet kulturore. Pastaj dëshuria për poezin filloj të shfaqej në të shkruar dhe vazhdova të shkruaj. Nuk kam botuar ende asnjë botim, dhe më thonë, nëse do një përmbledhje të poezive, dhe pse i kam disa të dërshkruara, por që besoj në të ardhmen do të botoj një, do t'i botoj, dhe më thonë që ti kem njërë kështu sa më të kompletuar. Ka së pyetur, jam shumë kurioze të di, dhe më thonë, pse nuk i keni botuar? Cile ka qenë arsyeja, cile ka qenë shkaku, cile ka qenë faktorët, elementet, cilët ju kanë ndaluar që të mos botoni. Këtë teme kemi diskutuar edhe me ekspert të këti drejtimi, duke folur pikrisht se si të largojmë këtë kompleksitetin, nëse mund quhet i tillë, edhe faktorët që bijnë në mos botimin e këtyre shkrimeve. Kujtim që keni shkrimet. Nuk ka qenë pyetje kompleksiteti, sepse ajo është diçka që bëron prej me, është sikur një, për shembull, tash edhe pse si janë prind, po mendoj që sikur fëmia. Pa ma parasysh që ai ndoshta për tjetrin nuk duket i bukur, ama për ty si prind ai është shumë i bukur, sepse është diçka që ka dalë prej teje. Edhe poezitë normalisht ndoshta nuk pëlqejnë nga të tjerë, por për mua janë shumë të mira sepse kanë dalë nga zemra ime, nga shpirti im dhe nga mendja ime. Dhe natyrisht nuk ka qenë kjo arsyeja. Por arsyet kanë qenë ndoshta prapo them tek studimet, këtu që janë ose përqendrimi më shumë në studime, por që besoj që normalisht me grumbullimin edhe më shumë të poezive të dërshkruara, ndoshta do del një
një botim shumë më i mirë dhe shumë më voluminoz. Po le të presim. Në fakt kemi shumë të rinj të cilat shkruajnë por nuk i botojnë dhe zakonisht domethënë ka qenë në pyetje ato, siç kanë theksuar, në opinionin e tyre se çështja ka qenë te kompleksiteti, jo nuk do të më pëlqejnë, do të më përqeshin, por ka edhe nga ato cilat na kanë thënë që nuk dua t'i botoj sepse pastaj edhe do të më vjedhin, do t'i postojnë nëpër rrjetet sociale pa emrin e autorit. Në fakt është një çështje shumë që duhet diskutuar. Domethënë për shembull ti do të mundohesh gjithë natën për ta shkruar një shkrim, edhe të nesër më lësh shkrimin tënd të paraqitur në profilin e dikujt tjetër dhe pa marrë domethënë autorsinë tënde. Kjo megjithëse është një lloj, do thoja, kushtimisht tonë. Normalisht ndoshta është problem për ata cilët e kanë profesion, ndoshta shkrimin ose letërsinë ato, ndoshta e ndjen më shumë. Për mendimin tim jo, unë për veti e kam tash më herët atë pasionin e recitimit e vazhdova ta shkruaj, domethënë. Nuk po megjithëse, domethënë nuk është diçka problem edhe nëse e shoh dikun poezinë time të botuar. Po megjithëse mund domethënë të merret apo të huazohet një pjesë e shkrimit apo e poezisë, por megjithëse emocionin i cilin e ke pasur ti për momentin nuk mund ta kenë ato të tjerë, cilët e kanë bërë vetëm kopi. Është diçka shumë normale, e cila nuk do diskutojmë, ajo është domethënë vreja qartas. Po, ekurimi këtu të çështja e emocioneve. Domethënë nga vjen inspirimi për të shkruar një shkrim? Edhe a ka mundësi për shembull të kesh një inspirim për ndonjë shkrim edhe për momentin domethënë mos kesh fletë dhe lapsi si e menaxhon në këto raste situatën? Po, tash çështja e inspirimit është relevante, domethënë nuk dihet se kur vjen ose ashtu. Po, mund ndodh që edhe nga gjumi të zgjohesh dhe të shkruash një poezi ose edhe natën po të çrregullohet gjumi, të del gjumi dhe ti të vazhdosh të shkruash. Do të thotë menaxhimi i letrës ose i lapsit. Po, ajo është ashtu të gjithë jemi me teknologjinë në dorë. Smartphone-ët e kanë atë të mirën e saj dhe natyrisht mjafton ideja dhe ti vazhdo të shkruash. Po. Dërsa inspirimi është, domethënë ose motivimi për me shkruar për një temë është mjafton një fjalë ndëgjuar dikon ose një melodi ose një diçka dhe pastaj ti vazhdon dhe atë e përpunon, e rrit dhe normalisht je pak një strukturë. Del një shkrim i bukur. Po. Je pak ngjyrë dhe del një shkrim i bukur mbi gjitha besoj. Po, tani të doja pak të ndalem në atë që kujt në fakt ja dedikoni, kujt ja cili është motivi që shkruani, ka ndonjë pikë të veçantë ku jeni ndalur apo është e përgjithshme? Jo, unë zakonisht të dorëshkruara kam edhe temave të ndryshme, por disa herë në për Facebook kam publikuar më shumë këto me aspektin e dashurisë ose këto, por nuk është diçka që i dedikohet specifikisht dikujt. Thash edhe më herët që është ndoshta një melodi e dëgjuar një muzike ose ndonjë fjalë ose ndonjë sistem ose ndonjë bisedë me ndonjë mik ose ndonjë rrëfim i tij dhe natyrisht ajo ka qenë si inspirim dhe kam vazhduar të shkruaj. Por nuk është asgjë personale nuk ka në shkrimet e mia dhe nuk është që i dedikon atë dikujna personalisht. Po, edhe kjo është më e bukura e autorëve, për shembull, shkruan një shkrim apo një poezi edhe pikërisht kur ta lexojnë lexuesi, domethënë kur të botohen, lexuesi vetë gjen veten në atë poezi, domethënë sikur ai t'ia kishte dedikuar dikujt tjetër. Normalisht, nëse shkruaj për historitë e mia, atëherë vetëm mund të gjej veten aty dhe ti nuk mund të bësh pjesë në ndodhitë e mia, të cilat më kanë ndodhur. Pikërisht. Vrem që keni një oraturi jashtëzakonshme, për këtë më duhet të të komplimentoj. Zakonisht njerëzit të cilët kanë oraturi të tillë vrehen edhe më njëherë asocion atë se me siguri lexoni shumë. Cilët janë do të titujt e preferuar apo autorët e preferuar tuajt? Faktikisht, unë nuk lidhem shumë me autorët. As me regjisorët, as me aktorët e filmit. Mjafton të më pëlqej përmbajtja e librit dhe unë vazhdoj ta lexoj pa e ditur se kush e ka shkruar ose pa më interesuar fare prestigji i autorit. Normalisht, nëse më duhet të veçoj për nga shqiptarët, është padyshim. Ismail Kadare është ndër autorët më të preferuar të mi, pas taj Dritëra Golli, Ali Podrimja, kështu më randë. Dërsa nga të huajt, kisha vequar Orhan Pamukun dhe Patrik Mondalin. Ata janë, dhe më thënë, cilët, mendoj që me cilët të shkrimet, të botimet e tyre e gjej vetën më shumë. Dhe më thënë, romanet e tyre me pëlqenjë shumë romanet cilët i shkruaj. Po, ndë një titull ndoshta për momentin ose nuk ju kujtohet? Po, Orhan Pamukut është Muzeu i Pafajsisë, ai cili, dhe më thënë, e lexoj vazhdimisht, pse kam lexuar disa herë, pra vazhdoj ta lexoj, se është një rrëfim shumë, një ngjarje shumë interesante. Po. Preferoni më tepër t'ju dhurojnë libra ose ju të dhuroni? Dhurata më e mirë që mund të ma bëj dikush është një libër, natyrisht. Kur ta dhuron një libër, ta dhuron, domethënë një pjesë të kohës, domethënë ta dhuron një pjesë të shpirtit të tij. Libri është, si thon, ajo fjala është shoku më i mirë i jetës dhe normalisht që kur s'ke me kënd lexon, kur s'ke me kënd bisedosh ose s'ke njëri të afër, atë vazhdo lexo dhe është kjo, domethënë. Miku më i mirë.
Po, është një qetësim shumë i mirë për shpirtin. Edhe në fakt edhe dhoma pa libra, e kam lexuar diku, është sikur domethënë trupi pa shpirt. Unë e kam vërejtur në një fotografi të postuar domethënë tek rrjeti social i Facebookut, tek profili juaj që edhe shtëpinë domethënë e keni me libra, me rafte, me biblioteka. Po, është nuk kam shumë libra për arsye sepse familjarisht nuk kemi njerëz të shkolluar. Këtë e them jo domethënë nuk më vjen keq për ta thënë sepse është diçka. Jam brez i parë që arrit kry shkollë dhe kryesisht synoj gradën e magjistrit të shkencës. Por që normalisht dëshira dhe vullneti për me lexu kam bërë që ti grumbulloj disa libra edhe pse normalisht domethënë prirjet janë edhe për shumë më shumë, por inshallah besoj që me kalimin e kohës do të kemi një mini bibliotekë, them kështu në shtëpinë time. Ashtu. Përpara se t'ju falenderojmë për prezencën, cila do të ishte porosia juaj për në fund? Porosime për në fund besoj që është që më shumë të lexojmë, më shumë domethënë të punojmë sesa të përdorim rrjetet sociale ose ta çojmë kohën dëm, dhe të jemi sa më të unifikuar si popull, sidomos si pjesa juaj këtu, domethënë të jeni shumë më shumë më të unifikuar dhe normalisht vetëm punë dhe mësime kjo. Do më thonë, kjo është porosia ime e fundit dhe naturisht një falimderim i veçantë. Po, në fakt, nuk do kishte porosi më të bukur për të përmbyllur këtë intervistë. Falenderit shumë Kastriot që ndave nga koha jote e ditës sotme për të qenë pjesë në misionin tonë dhe për të vizituar mbi gjithë atëtovën. Faleminderit shumë, faleminderit edhe juve për mundësinë e dhënë që të jem pjesë e arkivave të misionit tuaj dhe natyrisht të jem pjesë e dëgjuesve apo e shiqësuesve të televizionit tuaj. Jemi të nderuar. Faleminderit shumë. Pra të nderuar ishte kjo rubrika me të ftuarin, ndërka që vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me na.